Konga e ka majt shpirtin gjallë, se Kosova nuk do të ekzistonte, e ka dasht, e do dhe do ta doj kongën e Shkurte Fejzës. Vraja njeri shpirtin, trupi e vdes vetë. Ti e di kur e kemi bo. Ngjalle njeri shpresën dhe shpirtin, s'ka trup të dobët që shpirti i fortë nuk mund ta mbajë në jetë. Shkurta ka bo këtë funksion. Ja ka ngjallë shpirtin këtij populli. Kombëtare e vetëdijshme që ja ka siguru vetit pavdekësinë. Shkurta ka pas guximin, ka pas dashurinë, e ka pas fanatizmin, e vendosmërinë, me i përballu të gjitha, dhe madje, madje, ato pengesa ka shndërru në mundësi. Në rastin e Shkurtës, është shembull për të gjithë të rinjtë. Në qytet sa herë dal në sheshin Zahir Pajaziti, ai zotëria që bën muzikë, si më sheh e di që do të me ndru melodinë, edhe menjëherë fillon mora fjalë. E kur shkoj një lëndë para timta, për arsye se ajo nuk është kongë, ajo nuk është himn. Po ajo thot zanin e shpirtit këtij populli.